Në të gjitha strukturat e policisë së shtetit është dhënë urdhër që të fiken të gjitha pajisjet kompjuterike. Paraprakisht dyshohet për sulm kibernetik ndaj sistemeve të policisë së shtetit. Deri më tani nuk dihen detaje nga sulmi në fjalë. Dihet që informacioni po verifikohet nga strukturat e policisë kundër krimit kibernetik dhe po punohet për të zbuluar nëse pas këtij sulmi fshihet Irani. Kjo nuk është hera e parë që policia e shtetit bie prej sulmeve apo edhe institucionet të tjera. Historia e hakerimeve të institucioneve të rëndësishme në vendin tonë vijon prej më shumë se një viti. Në korrik të 2023-shit, Ministria e Brendshme njoftoi për sulmin ndaj faqeve qeveritare online. Goditja i Elbenia riktheu sportelet fizike për disa kohë. Gjithashtu nga sulmi u vodhën të dhënat e mira qytetarëve. Ndërsa precedenti më i rëndë është ai me sistemin Teams, ku hakerat vodhën identitetet e mira qytetarëve dhe më pas i bën ato publike duke i nxjerrë në shitjen internet. Hakerimi i sistemit Teams në 2022-shin shkaktoi një kaos të vërtet në pikat kufitare, me policët e kufirit që u detyruan të ktheheshin regjistrimit me manual të udhëtarëve. Institucionet të tjera, si Parlamenti, kompania celulare One dhe Instat kanë qenë pjesë e hakerimeve të shpeshta, kryesisht të sponsorizuara nga Irani. Nëse konfirmohet sulmi i ri kibernetik në policinë e shtetit, do të ishte një skandal i vërtet. Pasi që pas sulmit të hakerave iranian, Shqipëria ka shpenzuar miliona euro për forcimin e serverave dhe mbrojtjen e tyre kundër hakerimeve.